قدر افلم دنت يا اني نكتا كومونيكيم نكتا اوردن باز ديتس باشكو سيكريتاري كوفنديت تا ريبوبليكس شيبريس سيغوريش كام ديكور دا بون ديك غافر دا مي بركوبي ماكسيمال سيتواتن دا زhvillimet politike në vend. Sigurisht që ndoqja në afër nga fillimi deri në fund për 5 orësh protest në datën 16 shkurt. Njerësh po ndjek me shumë vëmendje dhe me shumë shqetësim veprimet politike të kolegëve të opozitës parlamentare pas protestës dhe vendimet e grupeve parlamentare të Partisë Demokratike dhe të Lëvizjes Socialiste për Integrim për djegje të mandateve parlamentare. Streti po ndjek me vëmendje dhe me shumë përgjegjësi vendimin për përgatitjen e opozitës për protestën e datës 21 shkurt pranë sallës së kuvendit në të njëjtën orë dhe në të njëjtën datë me zhvillimin e seancës parlamentare. Për treja këto, gjykova që në përmjet jush i drejtojnë gjithë opinionit publik shqiptar, pasi jemi të gjithë dëshimtarë të i momenti acarimi politik, që javën e fundit i ka kushtuar shumë vendit. Pamjet e trishtueshme të dhunës në godinën e qeverisë, të gjithë e pamë që bënë gjiron e botës. Sigurisht që kush në do të mirën si dhëndë, kush nuk në do të mirën si dhëndë, fërkoj duartë. Kush në ka mbështetë dhe në mbështetë, e ndimuar, pa dyshim që është në djerkeqë. Ndërsa kush ka për plane, për të ardhur për të kaluar pushimet në verën e ardhshme në Shqipëris, pa dyshim që është stekur. Ndërkohë sigurisht ato pamje nuk janë as pak inkurajuese, as për investitorët dhe as pak edhe për konsumatorët. Sidoqoftë, duke pasur parasysh historinë e afërt, jo gjithçka që ndodhi në atë shfaqje trishtueshme ishte për të hedhur poshtë. Janë për të përshëndetur ata qytetarë që demonstruan me drejtën e tyre, aknajsinë e tyre, me vetë përmbajtje dhe pa dyshim, po kështu janë për të përshëndetur ata djemë dhe vajza në uniformë si të policisë shtetit dhe të gardës republikës. Qëllimi as pak o gurmir i nxitësve të dhunës, sigurisht që nuk u përmbush, institucionet e shtetit u mbrojtën me një profesionalizë shumëllor, dhe asnjë protestues nuk u lëndua fizikisht e aq më pak të humbiste jetën. Sigurisht që unë e kam falëruar personalisht ministrin e Brendshëm, sepse leadershipi i tij i urtë dhe i vendosur ka bërë diferencën e madhe mes protestës si javës shkuar dhe asaj të disa viteve më parë që u kthye një tragjedi kombëtare. Megjithatë, nuk duhet harrojmë as pak që pamjet e dhunës kanë edhe një pasojë të dëmshme për proceset integruese të vendit. Mbi këtë objektiv madhor kombëtar për çeljen e negociatave në qershor, u vu pyetja e cenimit të rënd të kriterit politik. Që negociatat janë pikpyetje për arsye të rrethanave dhe të qëndrimeve politike të një vendi atë një tjetri, kjo është shumë e kuptueshme për gjithë ne. Po që negociatat të vijnë në pikpyetje për rrethana dhe për qëndrime politike brenda vendit, kjo është e pa justifikueshme.
Personalisht si kryetari i kuvendit më vjen keq që partnerët tanë ndërkombëtar janë detyruar të mbajnë qëndrime të forta ndaj këtyre qëndrimeve të opozitës. Por e vlerësoj lart angazhimin e tyre dhe i falenderoj për interesimin konstant që kanë për të mirën e vendit tonë përbashkët. Si kryetari i kuvendit dhe jo si deputet apo si pjesë e leadershipit politik të shumicës qeverisë, jam jashtëzakonisht i shqetësuar për këtë situatë. Nuk do të doja kur realizimin e skenarit paralajmëruar nga vetë opozita për ta shoqëruar ndjekje mandatash, sepse jo opozitë që vetë vritet politikisht, i bën vendit një dëm shumë të madhë. Mesazhet e djeshme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe të Bashkimit Evropian më kanë lënë shijen e hidhur të një vërtete shumë të papëlqyeshme. Një skenari i tillë i padëgjuar në djenin time në asnjë rast në historinë e parlamentarizmit është një lloj kamikazlegu politik që hedh në erë sigurisht të zotë të punës, por sigurisht dëmton pa dyshim rënd të erë mjedisin tonë, si dhe raportet e të tjerve me këtë mjedis. Nuk është ky momenti dhe as detyra ime si kryetari i kuvendit të komentoj mbi këtë skenar nga këndvështrimi i shumicës qeverisë, por mund të them se ultimatumet nuk janë demokratike. Pushteti nuk merren tavolinë dhe populli sovran nuk është një turm sado e madhe qytetarësh që vijnë në një protest, por është tërësia e qytetarëve që na gjykojnë me votë e na mandatojnë po me votë. Ndërsa si kryetari i kuvendit dhe si dikush që për fat mirë apo për fat keq kam parë shumë në atë çati, duhet të them sot se opozitë më të garantuar për lirinë e saj të shprehjes se sa kjo e sotmja, ky vend nuk ka patur. Prej 5 vjetë e gjysëm, kjo opozitë gëzon atë për të cilën shumica e sotme, kur ishte dije opozitë, luftoi 4 vjetë e nuk e mori dot. Kohën e parabartë të fjalës midis shefit qeverisë dhe shefit opozitës. Prej 5 vjetësh e gjysëm, kjo opozit shpenzon kohë parlamentare pra fjale e sajnë parlament, njëre gjysëm më shumë se sa ajo e mazhorancës. Dhe askush nuk ka thëmë plaqë. Prej një vitje e gjysëm, kjo opozit ka konsumuar aktet pandodhura më parë në salën e kuvendit, e me gjitha të, ka gjetur tolerancën më të plotë për to, sepse shumica ka qenë më shumë se njëherë në të drejtë në saj për të kërkuar rishikim të rregullores, por edhe kjo s'është bërë. Tani që opozita të doj karriket e qeverisë, për mua kjo është normale. Por njëherësh është dhe normale që opozita, që atë ditë që dërë në opozit, të kërkoj zgjedhjet parakoshme duke mos pritur ato normalet. Edhe kjo për mua është normale. Por që opozitë të synojë pushtetin të avërlinë dhe për këtë të hedhë ndërë rrugët e jetës demokratike, kjo për mua nuk është normal. Si mundet opozitë të kërcënojë parlamentin dhe të organizohet për të adhënuar atë? Si mundet opozitë të braktisë detyrën dhe të lërë zgjedhësit e saj, pazë në tempullin e demokracisë që është parlamentin? Si mundet që opozitat pretendojnë se debati mund zhvillohet në rrugë dhe me mjetet e rrugës? Këto natyrisht janë pyetje që unë i bëj si garant i palëve në kuvendin e Shqipërisë dhe jo si palë kundërt me kolegët e opozitës, por si kryetari i kuvendit dhe si zgjedhur i këtij vendi njëkohësisht, unë përsëri pyes: si mundet opozita të bëhet objekt mesazhesh të jetë kritike të partnerëve tanë strategjik, si që janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian?
Ajo thirrje, mua si kundështar politik i kësaj opozite, mund të më vinte përmbar në pamje të parë. Por si kryetar dhe si qytetar i këtij vendi, ajo thirrje më shqetëson seriozisht dhe sinqerisht. Natyrisht, opozita është sovrane në vendimet e saj dhe është përgjegjëse vetë ajo para zgjedhjeve, para ligjit, për veprimet apo mos veprimet e vet. Nëse ajo vendos t'i bjerë murit me kokë dhe i merë për sipër të tëra pasojat, me idenë se detyroj shumicën të dorëzoj pushtetin tavërin, apo se do të ndalë reformat e këti vendi duke filluar nga ajo drejtësi, kjo është ekskluziviteti i saj. Sigurisht që shumica qeverise ka detyrimin të mbrojë, të zhvilloj reformat, të mbroj stabilitetin e vendit dhe të mbroj goditjen e imazhit dhe pasojat e dhomës të ashtu quajtur në debati rrugës. Mbi procesin e integrimit Shqipëris, mbi qytetarin, mbi turistin, mbi investitorin, mbi konsumatorin, pra mbi të ardhmen. Po ashtu është detyra jonë t'i kërkojmë opozitës hapësira kohore reflektimi, t'i krijojmë fani opozitës hapësira kohore reflektimi dhe mundësi rikthimi në rrugën e arsyes dhe atë institucionale. Në këto kushte, duke pasur parasysh apelin e partnerëve tanë strategjik, duke pasur parasysh informacionet e organeve lizbatuese dhe ato të inteligjencës, duke ndjekur qëllimin më të lartë të ruajtjes së integritetit të kuvendit të Shqipërisë, të deputetëve dhe të sallës së kuvendit, ftoj kolegët deputet, anëtarët të gjitha grupeve parlamentare, të më mirë kuptojnë në vendimin tim për të mos zhvilluar seancën plenare të datës 21 shkurt, pra ditë nëntë në orën 10. Si shqiptar, si deputet, si qytetar, si njerëz që dua këtë vend, ashtu sikur se gjithë tjerët, me të gjithë fuqinën e shpirtit duke gjykoj të udhës, dhe ndjej një herësh edhe trishtim e dhimbje, që një pjesë e deputetëve të jenë brenda sallës dhe një pjesë tjetër jashtë saj, ose përballë saj. Salla është e të gjithë, por edhe përgjegjësitë parlamentare u takojnë dhe janë detyrim për të gjithë. Përgjegjësia ime si kryetari i kuvendit, si një institucion mbi palët, por edhe si qytetari këtij vendi nuk më lejojnë të jap mundësi keqbërësve, të cilët mund të përfitojnë nga kultura dhe nga dinjiteti i qytetarëve, por edhe i deputetëve protestues, për të sulmuar institucionet e shtetit dhe për të nxirrë për herë dytë imazhin e Shqipërisë. Le të na shërbejnë të gjithëve këto ditë për të na ndihmuar të reflektojmë dhe të bëhemi më të matur, më bashkëpunës, duke i vendosur platformat, ambicjet dhe objektivat tona politike dhe ato elektorale në shërbim të gjithë shqiptarëve. Ju faleminderit, ky ishte komunikimi që kisha sot me ju.